Zonja Shala, dhe mirë se erdhe në A23. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Atëherë, fillimisht edhe e tregova për publikun, por na trego tani ti edhe më shumë se si u zhvillua gjithë ky takim i cili u mbajt ky forum botror i paqes në Antalya 2022. Çfarë u fol atje, si u zhvillua i gjithë ky takim? Si që thate dhe jo, Forumi Botrori Paqes Antalya 2022 kishte përbërës 100 vende të ndryshme të botës, të cilët u mblodhën për të diskutuar për paqen ndërkombëtare si dhe diplomacinë ndërkombëtare me theks të veçantë për luftën në Rusi-Ukrainë dhe zgjidhjen e saj sa më të mirë në arritjen e paqes mes këtyre dy vendeve. Sa i përket fjalimit tim si përfaqësuese e Kosovës në hapjen zyrtare të këtij samiti, natyrisht që kam theksuar rëndësinë e diplomacisë ndërkombëtare në këtë pjesë, sidomos në arritjen e paqes mes këtyre dy vendeve, duke marrë një shembull konkret edhe Kosovën dhe luftën e saj që kishte me Serbinë, sepse ne jemi një nga vendet më të reja që ka kaluar realisht edhe kohën e krizës edhe të luftës, dhe natyrisht që e gjithë situata që po ndodh në Ukrainë na përkujton pak edhe historinë e Kosovës që ka ndodhur vetëm 22 vite më herët. Prandaj është dashur marr pak edhe shembull se si Kosova ka arritë që nga një luftë e pamëshirshme mizore të dalë si shtet në paqe dhe të ketë tashmë edhe pavarësinë e saj, por edhe të jetoj mes komuniteteve të ndryshme në paqe në Kosovë, kështu që gjithmonë jemi ndërshambujt më të mirë se si kemi arritur që nga ajo luftet mërshme të kalojmë edhe të jetojmë në paqe. Edhe natyresht kam theksuar edhe rëndësinë e ndërhyrjes së shteteve të fuqishme saj përket arritjes së paqes në luftën mes Ukrainës edhe Rusisë, duke vënë theksin e veçantë këtu te Shtetet e Bashkuara të Amerikës si superfuqi botërore e cila kishte edhe një rol të jashtëzakonshëm saj përket arritjes së paqes në Kosovë. Natyrisht që gjatë fjalimit kam theksuar që nëse do duhej të ishte një SBA e dytë sa i përket intervenimit në luftën Rusi-Ukrainë, kjo është më tepër se e domosdoshme, sepse roli i diplomacisë në këto anë është në zgjidhjen e konflikteve dhe në krimin e paqes. E qartë, të përmende edhe gjithë këtë konflikti Rusi-Ukrainë, cili është diskutuar tërkohën atje dhe shembujt të cilët i morë, po si po vlerësohet atë roli i Kosovës në paqe, duke e ditur tani që as Rusia, as Ukraina nuk e njohin Kosovën? Fatmirësisht, Flaka, kemi arritur të kemi një rol shumë të veçantë dhe pozitiv në sy të arenës ndërkombëtare, siç e thatë, bazuar në faktin që asnjëra nga këto shtete, madje as në Ukraina, me të cilën ne jemi rreshtuar, nuk e njeh shtetësinë e Kosovës, dhe ndoshta kemi qenë modeli më i mirë në këtë rast, se pavarësisht marrëdhënieve diplomatike politike me vendin, ne jemi një popull që dëshirojmë paqe në Evropë dhe pa marr parasysh rrethanat politike, angazhohemi në sigurimin e paqes në të rajonin e Evropës. Dhe marr parasysh faktin që jemi rreshtuar në krah të Ukrainës.